është një zhvillim shumë interesant dhe një betejë juridike të cilën pak e cila pak kuptohet nga publiku i gjerë, por thelbi i saj qëndron në faktin që çdo provë e marr në kushte të paligjshme, në kuadër të paligjshmërisë është e pavlefshme dhe ajo dhe nuk mund të përdoret në asnjë rrethan. Nëse është i vërtet detaj që ky kontroll është bërë pa një vendim gjykate dhe pa marr lejen e kuvendit, ashtu si kundër do të duhet të ishte udhës të ndodhte për shkak të faktit që Zoti Ahmetaj është antar i parlamentit, është deputet, atëre provat e zënë atje, e gjetur atje, çfarë do lloj gjëje që të kenë në dispozicion, do të konsiderohen nul nga pikpamja e vlerës ligjore. Shto këtu fakti ndërlikohet edhe diçka më tepër, që këtu bëhet fjalë për një qytetar të zakonshëm, i cili është, nuk është subjekt i juridikcionit të spagut, bëhet fjalë për partneret në Zotit Ahmetaj, pa, e cila ka një mbrojtje të posaçme si qytetare e Republikës së Shqipërisë. Nuk mund të dhunohet banesa. Fakti i bashkëtesës së saj me Zotin Ahmetaj nuk e bën atë një subjekt të cilës mund t'i trokitet ke dera, qoftë edhe me një mandat, për t'i thënë që unë do të vit të kontrolloj banesën. Është një betejë juridike e cila besoj se do të vazhdoj edhe nesër. Nëse ky pretendim i Zotit Ahmetaj, firmosur nga dy nga penalistët më të mirë shqiptar, po, do të provohet, pra do të provohet si i drejtë, atëre vetë hetimi në themel mbi gjithë çështjen e Zotit Ahmetaj do të ketë probleme. Është një lloj si një varkë e cila fillon edhe merr ujë nga një vrim me posaçme.